Përshëndetje. Atëherë, orën e kaluar ne pam disa njohuri të përgjithshëm për alkenet. Dhe si emërtohen ato? Sot do flasim për vetitë kimike të alkeneve dhe për disa reaksione karakteristike të alkeneve, siç janë reaksionet e adicionit. Atëherë, kush janë disa veti fizike të alkeneve? Tek përbërjet organike, nëse I referohemi hidrokarbureve të ngopur alkaneve, ne thamë që me rritjen e numrit të karbonëve rritet masa molare, pra dhe me rritjen e masës molare ndryshon disa veti, siç ishte për shembull temperatura e vlimit e kështu me radhë. Atëherë, edhe këtu po e njëjta situatë ndiqet. Vetëm se këtu tek vetitë fizike, meqense shfaqin izomer të lidhjes dy fishe, pra izomer cis-trans, këtu kemi disa ndryshime të vogla, por në përgjithësi ndjeket po e logjik. Atëherë, edhe këto janë molekule apolare, edhe këta nuk tretën në ujë, por tretën në tretë sa apolar. Temperatura e vlimit të tretë parve është relativisht e ullit, pra eteni, propeni dhe buteni janë gaze, ndërsa përfaqësues të tjerë, nga 5 deri tek 17 janë lëngje. Pastaj fillon të shfaqen substancat e ngurtë, do të thotë që rritet temperatura e vlimit. Reaksionet karakteristike të alkeneve janë disa, ne do përmendim adicionin, reaksionet polimerizimit të djegjes dhe reaksionet e oksidimit. Adicioni çfarë ishte? Ishte bashkimi molekulave të vogla në molekula të mëdha. Atëherë C2 në rastin ton eteni me formulë molekular C2H4 kur lidhet me një hidrogen jep etanin C2H6. Po ta shikoni, formula e parë ndryshon ndryshon vetëm me dy hidrogen. Pra kjo është një reaksion adicioni. Polimerizimin e nuk e kemi thënë si prokuvizim ose e kemi thënë shkurt. Është reaksion gjatë të cilit molekulat e vogla bashkohen në molekulat të mëdha, ku molekula e madhe ka masë molare sa shumë fishi molekulat e të vogla. Alkenet digjen në pranit oksigenit dhe produkte e digjes e tyre janë dioksidi karboni dhe ujë si të kalkanet. CNH2N vepron me oksigenit dhe jep NCO2 plus NH2O. Pra, kemi të bëjmë me një reaksion djegje. Jo vetëm adicioni I hidrogenit I molekulave simetrike, por edhe molekulave simetrike H2O, HCl, kështu me radhë, është I njëjtë. Veprojnë me ujin, për shembull, në pranit të acidit sulfurik dhe formojnë alkole. Pra në këtë rast kemi përsëri adicion. Shngjyrosin ujin e bromit dhe permanganatin e kaliumit, pra veprojnë me oksidues fuqishëm, duke dhënë alkole, dhe shnjërosit njyra. Për shembull, nëse mbi tretësiren e permanganatit të kaliumit që ka një ngjyrë vjollë, gurgullojmë eten, pas një farkohen ngjyra është duke. Çfarë ka ndodhur? Është formuar një eten me dy grupe hidroksile, një alkol, falni, me dy grupe hidroksile, dhe dioksid mangani dhe hidroksid kaliumi. Pra, këtu ka ndodhur një reaksion oksidimi, një reaksion oksidimi. E njëjta gjë ndodh edhe me bromin. Për shembull, bromi ka një ngjyrë të verdhë në kafe, po të grumbullohet në brom formohet dibrom etani. Veprojnë me adicionin pra halogjenur të hidrogjenit. Kur rritet numri karboneve dhe zëvendësuesi pra reaktivi është jo simetrik, kemi dy mundësi. Për shembull, në rastin ton, tek propeni mund formohet klor 1 propeni dhe klor 2 propeni. Mundësinë më të madhe, përqindjen më të madhe e ka formimi I izomerit me klorin në pozicionin 2. Pra është më I favorizuar se sa I pari. Këtë na e shpjegon një rregull që quhet rregulla Markov-Nikov ose për ndër të një shkencëtar që ka zbuluar dhe thotë alkenet që adicionojnë reaktivet jo simetrik, në rastin ton propeni, hidrogeni lidhet te karboni që ka më tepër hidrogjene. Pra unë po e them në formën më të thjeshtuar, sepse në fakt ajo thotë që lidhet tek ai adendi thotë lidhet tek ai karbon që ka dëndësi më të madhe.
Pra, këtu do të lidhet hidrogeni, ndërsa këtu do ngelet që të lidhet klori. Dakord? Pra këtu kemi C3, CH2, CL, pra CH3. Klor 2 propani është më i favorizuar. Atëherë, pse ndodh kjo? Në rastin tonë, shikoni me kujdes, kur ne trajtojmë me kjo zhvillohet, kupton, pranë katalizatorëve, formohet një karbon me valencë të pangopërt që ne e quajmë karbokation. Atëherë, shumë ngadalë arrin që ky hidrogeni ta shkputi lidhën dy fishe. Lidhja dy fishe ka ngarkesë negative, kuptohet, sepse ka dy elektrone. Atëherë hidrogeni arrin ta shkputi dhe formon një karbokation, pra një karbon me valencë pangopur. Pastaj, shumë shpejt karbokationi afron klorin dhe formon përbërjen tonë që ishte klor propani. Klori pra e gjen, po themi, terrenin e hapur në pozicionin 2. Prandaj, është më i favorizuar. Ndërsa po të ishte në pozicionin 1, ju kujtohet kur kemi folë për aktivitetin e karbokationeve, karbokationet, zakonisht, sa më shumë karbonet ketë lidhur, aq më, po themi, e fort është lidhja. Pse, sepse është efekti induktiv i radikalit alkile. Karbokationet do në rastin tonë për të formuar këtë karbokation në pozicionin 1 është pak më e vështirë. Është e rregullta pra që thamë Markovni kod. Atëherë, kush janë disa veçori tashmë të përgjithshme të alkeneve? Reagojnë më shpejt se sa alkanet. Ndryshe alkanet shpeshherë quhen dhe olefina, pra kanë pak aktivitet. Alkenet quhen, më falni, alkanet quhen parafina. S'kan aktivitet fare. Veprën me reagent oksidues, që ngjyrosin ujë të bromit, që ngjyrosin permanganatin kështu me radhë, pra veprën më një herë. Zakonisht veprën me reagent ku molekule i bashkë ngjitet molekulës së alkenit. Pra ndodh adicioni, shtimi i grupeve të atomeve. Grupet atomike, çfarë bëjnë? Sulmojnë kryesisht lidhjen dy fishe. Pra grupi atomik që futet duhet të jetë pak të ketë mungesë elektronësh, pra të jetë i ngarkuar po themi pjesërisht pozitiv. Ju kujtohet të reaksionin që sapo tham, hidrogjeni futet i pari sepse hidrogjeni ngarkohet pozitivisht. Pra ai sulmon lidhjen dy fishe, kputet lidhja pjesë, është më dobët dhe fillon të krijohen ato karbokationet. Pra posu formu karbokationin nuk ndodh reaksioni. Mekanizmi i reaksionit të adicionit është shumë i thjeshtë. Lidhja pion është lokalizuar sipër dhe poshtë planit të lidhjes sigma. Reaktivi që do futet duhet të jetë i polarizuar, kuptohet. Ndodh në shumë pak raste, ndryshojmë të polimerizimi që formohet radikali lirë, ai e sulmon, por radikali lirë ka një mekanizëm tjetër. Dhe njëkohësisht me prishjen lidhjes sigma, e lidhjes pi, pra formohet lidhja re. Në rastin tonë bromi, po marrim rastin e bromit që është simetrik, duke që nën veprimin e katalizatorëve, sulmon lidhjen dy fishe dhe arrin të kpusë njërën lidhje dhe formohet një kation të pjesëshëm të brometilit apo jo. Shikoni, kjo merr një ngarkesë pothuajse plus delta. Atëherë bromi që ngeli nga kputja e kësaj lidhje çfarë bën? Afrohet dhe lidhet në këtë pozicion dhe formohet dibrom, një dy etani. Pra, alkenet kur adicionojnë substanca ndryshme formojnë rrjedhës të që ne quajmë rrjedhës alkaneve pastaj. Këto janë disa reaksione të përgjithshme që japin alkenet në tërësirat. Në mësimet e ardhshme do të shohim mekanizmin se si ndodh për shembull polimerizimi, si ndodh eliminimi e kështu me radhë. Ju faleminderit.